Këtëm që në fazën parë ka shënuar pikërisht me 11 metër shu. Niset Noa Bueze! 0-1! E kupton kraun që rani. Topi për pare për tek Noa Bueze, merë shumë mirë, Noa Bueze për balë portirit. Tjetër finte, vazhdo të baj topi, godet Noa Bueze! 1-0 për Laçi, ishtë blokot ndeshja. Është Laçi që galon një parin. Shkoni, topi ka buar, e ka marrë Noa Bueze, mundësia mirë për skuadrën e Laçit, Noa Bueze, brenda zonës, Noa Bueze! E që në rjef, janë 14! Janë 14 gol! Nga pika e barë. Gjojtë vërshënima e kukës. Niset, Noa Bueze! 2-0! Autorit të 11 golave. Niset, Noa Bueze për balë gjikë! Në qëndër zbloko rezultatin Kirja Fton Noa Buezen Polozhani Noa Bueze brënda zonës goditja dhe topi shkon në rjet Kiri Noa Bueze vjen goli 10 për Polozhani nuk arrin topi shkon Noa Bueze mbëll të sfidën Kiri Një nga të humbje e kapsuar në Shkodër në javën e parë. Këtë vlazis dërën mirë malota. Noa Bueze. Një Noa Bueze. Djatë e ti realizon. I përheshmi. Gjithë një i. Gjithë mund. Iman Lika me forcë që u mjaft mirë. Noa Bueze më pas. Shumë poten Noa Bueze. Kërkon afsirë për djatën e ti e bën Noa Bueze. 1-0. Noa Bueze, godet dhe realizon 1-0 Laçi. Noa Bueze, goli 6 këto. Ndane, ka një Noa Bueze, për në shumë i Laçit, i ke Noa Bueze, jo në majtë topi, Noa Bueze, ka pëshirë për mund godas, dhe që Noa Bueze, fantastik. Zhvendësojë në kraun tjetër, mundësi për skuadrën e Laçit, Teko, tenton një vertikalizim, Noa Bueze, gjuhën dhe shënon, Pas vetëm 2 minuta, është skuadra e Laçit bërë. Por me njerë Qyrani ka kërkuar falje. Noa Bueze, dëgjohet vërshëllima Ferhatajt. Niset Noa Bueze, barazohet rezultatin. Barazohet rezultatin 1-1. Dejmë tani një më të mirët në fush me 2 asist. Shumë i lëvizë shumë. Niset 26 vjeçari. Vjen godita Noa Bueze, 2-3. Kalon avantaj Laçi, mjaftojnë pak minuta. Noa Bueze, me zdyrë e tarve, lëviz mjaftë mirë, kapsirë, Noa Bueze, përvon godit, tje dhe shkone njëpë, realizon Laçi, 1-5-1. Bukur kjo mundësi, Noa Bueze, nuk ka pozicion pa regullt, kalon dhe portjeri dhe shëron, Noa Bueze, Laçi në avantaj, 1-0. Këtë në zonë, e ba për para, tani skuadrë do fangaj, arkimi ti me të majtë, topi të zonë,